Partia e ora capriolite, più le coie, partia e di puro vero.
ministru pjesën e 6 të programit e Diell me Peter Pan Quartet. Çuna mirë se erdhët. Mirë se erdhët, një super energji. Me një muzikë komplet ndryshe dhe të veçantë. Para se të nisim bisedën, Rael, që je dhe vokalisti dhe kitaristi, do na prezantosh pjesën tjetër të grupit? Patjetër. Për para jush Peter Pan Quartet, ky është Klodian Burri në bas kitar, Uragani, Arnold Halili në bateri, maestro Chris Koçi. Këtuna, quhet Peter Pan Quartet. Tani, që kur jeni krijuar juve, në cilin vit? 2012-ën kemi pas edhe performancën e parë. 2012-ës kemi pas live-in e parë. Po, si krijim nga 2011-ën nga... 2011-ën, ndoshtë. Tani, që nga e ko që jeni krijuar, dhejme tani, është rritur Peter Pani, po ka ngelli koma i vogël? Është rritur Peter Pani nga jashtë, po jo nga brënda. Nga brënda vazhdo të mbetet i vogël. A koma fmi? Po. Cilë është filosofia grupi e tuaj? Tani, me Peter Pani, në fakt, ashtu si që edhe tekstet vinë pak vetvetiu, pak nga realiteti ku jetojmë, pak nga situata social-politike, nga shumë arsye. Peter Pani është më shumë si një kritik ndaj shoqërisë që nuk do të rritet. Nuk e ka atë nevojën për të rritur. Pra është një fëmijë që nuk do është. Bën vetëm gabime. Po, bën Peter Pan, domethënë. Deri ku arrin niveli i kritikës suaj për mes këngëve? Niveli i kritikës nuk e di, domethënë që mos ta quajmë si një kështu, sikur është një manual kritike, po? Por në fakt është më shumë një ndjenjë kritike, një psikologji kritike, përshtatur me njerëzit, me individët, me situatat politike dhe familjare të Shqipërisë. Shqiptarët janë njerëz ndërlikuar, kompleks. Po si të gjitha, si të gjithë popujt. Si të gjithë popujt, po ne jemi dhe Ballkanas dhe të lashtë, shumë gjëra bashkë. Ëh, përmendi që par tekstet. Po pra, un jam shumë kurioze, si përdorni fjalët nga ajo të zhëja në tekstet e juaja. E pra, ka një çik shqiptar. Është vërtet, ne na pëlqen fjalori. Dhe fjalori sipas konceptit që kemi ne nuk ka kufizime. Janë të gjitha fjalët shqip. Jeni bazuar diku? Kufizimi është moral dhe etik. Ne këtë moral dhe këtë etikë sfidojmë nganjëherë kështu. Ndoshta edhe çik për shaka, po ndoshta edhe kështu. Nisi më dukeni mua si pasardhësit e Montupes. Vetë vetë ju, nuk kemi dashur as ti ngacmojmë me enkas, domethënë njerëzit, as ti fusim në debat apo në sherr, po nëse ka debat e sherr pse jo? Po mirë. Ta situatë krijuar këtu e njëjtë si kënga që do ndjekim tani. Situatë. Peter Pan Quartet. Maestro. Bye.
Kjo situatë është shumë perverse, nuk mund t'kaloj, jush introverse. E unë jam zhytu në depresion, dërgoj mesajë në qdo emision. Më duket vet janë si u benz, dhe pse pëshoj paka shumë se i fez. Me mua shkull me tjetër ri, tërgon histori e tava tava di. Dërgoj që ti shtri është në soqon, a koko shka shumë film apon. Dhe eci, eci në përshqi, imajin të kërkoj të fshi. Melodika shumë e gjatë dhe punuar artistikisht shumë nga juve. Bravo. Tani, ajo që bua ajo nga të gjithë këtu të tre është Misha jote. Më ngjan pak si na vitet para viteve 90. Ajo ngjyra model. Faktikisht Misha është modeli ushtarak i kohës Xhaxhit, le të themi. Po. Por që unë nuk e vesh për nderin e asaj kohe, por më shumë e vesh për nderin e babait tim. Se kjo këmish ka një 30 vjet gati, nuk e di e më falë, është originale, është e atyre viteve? Po, atyre, është po. Si që ka dëmtuar, fa do mund, a i ka një gjyre? Do me thënë... Si ka mund zi, pëse ke 30 vjet që e ruan të këmish dhe e vesh? E ruaj sepse baba im ka qenë një ushtarak guxhaj përgatitur. Po? Edhe kam bu gati 13 vjet shkollë ushtrie. Edhe kur erdi periudha e ndryshimit sistemeve, e oqen nga puna kështu si... Sigur mos ti ishte asi gjë, po me dhe unë e mbajnë derd ati. Po babi tani, ta dha me dëshirë apo kur shef babi tani të veshur sa thot? Babi shpresoj të jetë krenar kur më shef. Me siguri. Po bank nisën e ti. Me siguri. Do të keni edhe simbole, po ta shohësh edhe Rael, di mund të dalësh pak që është kjo spaleta që përdoret sikur në shtri, ylli. Ëh? Lenini. Shumë të personalizuar. Po keni këto lloj simbolesh të atyre viteve. Të them diçka për një gjë të vogël. Unë këtu kam pas një kështu të flamurin kinez para i live-it. Po e kisha vonë se bona vaksinën kineze, jo se kineze. Si keni këto elementët, Rael? E vërtetë është që ne na pëlqen shumë të lozim me kështu me element vizual. Po, edhe ato të kuqet janë shalli, shalli pionerit, si dikur, domethënë. Ju jeni komunist nga natyra apo?
Nga bindja. Ti jesh komunist, është ndërlikuar. Është shumë ndërlikuar ti jesh komunist, nuk është fjalë goje. Ore, jo. Populli ka qenë 50 vjet komunist, ti pyetesh sot, a ata nuk e dinë, a janë komunist apo jo? Se muzikën nuk e bëni komunist, e bëni më liberale se ç'duhet madje. Ne kemi zgjedh, shikoj, ka ca simbole, se komunizmi është i mbushur me simbole, ashtu si shumë perandori të tjera, shumë ideologji të tjera. Edhe këto simbole mund t'i ripërdorësh, t'i hedhësh në skenë, t'i kthesh në design, t'i kthesh në fashion, t'i kthesh në muzikë. A, e keni marrë edhe për çështje e vogël? Ne po, ne kemi bërë, për shkak të punën e shallit, e kemi si logo, kështu e mbajmë nëpër live. Por logoja jonë vërtet janë dy duar me zinxhir. Që edhe ajo mund të ndryshojë, nëse mund të bëhet një logo tjetër. Pra ne na pëlqen të lozim me këtë. Kemi ndërlikuar shumë tani. Unë isha gati t'i thoja ta marrim ne shamit, na i them ne kujtim tani tek zinxhirët. Sot me veshjen që ke ti je pjesëtari i pestë i bandës. I pestë. Dëgjoj, po si reagojnë prindit tuaj fillimisht? Si kanë reaguar kur kanë dëgjuar këtë muzikën që flisnin çik kështu, çik më tut më shumë se duhet? Ë, më të vrani gjunë herë. Oh, po, do i dëgjoj sot. Edhe sot ne kemi marr masa që çdo gjë të jetë brenda limitave. Është vërtet ai kanë dëgjuar edhe nuk kanë frikë, domethënë që nga një moshë që lejohet, le të themin thonjë se lejohet, po? S'ka asgjë të ndaluar, po nga një moshë e caktuar e më lart që dëgjojnë tekstet, i kuptojnë tekstet, që është vërtet nuk është se intimidohen nga një fjalë, dy fjalë që ne i përdorim dhe jargon kështu. Po. Përditshëm, nuk është ai kush e di. Po ne i fusim lezetshëm, bukur. Ka një kontekst, e kupton, nuk është se po shumë ke shumë muzikë rap, rapera e që flasin po. Po jo flasin po. Edhe kur vjen puna nga një pastë një justifikim xhep. Nga njëra edhe të vret veshin, ai e fut edhe kot për sensacion. Nëse futin për sensacion, ta dëgjosh se sa bukur rrjedh. Se mund të jenë dy personazhe, një histori dashuri e ndërlikuar ku ai ja thot, ami ti kështu, e kupton se çam ke bën ke botë. Por gjithsesi, ajo pjesa idilike. Kjo është pak po e sigurt, nuk pse pjesa idilike. Vuare që jeni sa folk sa punk, si është raporti dhe kush janë ndryshimet midis tre albumeve tuaja? Si di, Kristi është me shkollë muzike, ne të tjerët jemi autodidakt. Edhe kur Kristi në fillim ka dëgjuar pjesët, i ka konceptuar, rikonceptuar. Na ka thënë shpeshherë që ju nuk e dini çfarë jeni të lutë. Dhe kjo është e vërtet, ne na deli qik natyrshëm. Ndoshta punk për shkak edhe të një backgroundi që kemi ne muzikor. Ne edhe më përpara kemi pas luajtur gjithë në banda tjera. Unë kam pas një band The Room që luanim rock and roll, Klodi ka pas një band që luanin indie rock. Ah, jo, grupi Afër, me grupin Afër nëse kujtohet. Çunat kanë qenë ke banda e Boyken Lagos. Po, Boyken Lagos. Dhe realisht ne jemi shumë si shumë motive muzikore bashkë, por një gjë që na mbledh është pikërisht ai folku. Ai folku. Ajo shqiptaria e tradita shqiptare. Ka diçka ballkanike, ka diçka mesdhetare ke kjo. Edhe pse ne mund të rrshkasim shpesh në funky ose në jazz ose në blues ose rock and roll ose punk. Po ne kemi dash ta qujmë punk folk sepse sikur i përmbledh edhe djerat, të gjitha tjerë. Janë shumë kurioze të di si këndon në Juve Marzis. Ne i këndojmë alla italiana. O, oh, tarantella. Shi, shi. A ti një të testojnë të një? Ne dhe të një shikuzi që po në ndjekin. Ok. Shtëpi nuk ha, nuk fle, as nuk pi. Shkatroj veten duke menduar fjalët e tua si kam arruar. Dhe natën ty më buzëqesh, në ëndrat e mia unë të shvesh. Them sa shumë të dashuroj, më pas ti ulesh të përqafoj. E si u bë kjo marrëzi, sa duheshim unë e ti. Si përfundoj kjo mrekulli, ti je martuar dhe ke dy fëmijë. Se kam arruar, do doja shumë t'isha vërkuar. Kur unë të zura me një tjetër, si ti e që ishe kur vjetër. Po pejtra të sy, më thes të dua, kjo jetër për dyre nuk është për mua. Ma akuzove se pi shumë alkohol, dhe njetën tënde s'ka mas një rol. E si ku zonë ti moj një rane, unë jam i parje saj me mbrane. Unë të mësova qdo të thot, të dashurojsh në këtë botë. Më pas u zhyta në skëter, si Virgjili me Dante në përfer. Për muaj me rast ti veç më lute, me gjithë se zakrau vet ma fute. Të se me i toja në ty dhe mine, kote fundit jam 30 kile. Bash ma të narin që ke
për bror, zemër ma brava ma bore kur. E kur ti dilje do dritare, e gjithë bota ndalon të fare. E di shumë mirë sa kam gabuar, dhe di si lovë sa ke dështuar. E kur ti dilje do dritare, e gjithë bota ndalon të fare. E di shumë mirë sa kam gabuar, dhe di si lovë. Pretendon se t'kam mashtrua. Pretendon se t'kam mashtrua. Më pëlqeu qasja pak reale, po më pëlqeu. Po, politikanët si kanë reaguar nga ato tekstet e juaja? Pra se dëgjuam nga e parë, prioriteti ishte partia jonë, partia jonë. Partia jonë mendon për ty. Partia jonë është gjithmonë aty, partia jonë ka prioritet, mbyllë gojën, partia di punën vetë. Parë film. Do të thotë ti ndihesh dhe i përfshir, po dhe i përfshir. Çfarë kujt gjithë jeni ju? Kan zën men, kan zën men. Kan zën men. Shiko, në një gjendje kështu politike diktatoriale kështu, nëse arti nuk bën rezistencë, atëherë s'ka, nuk ekziston më asgjë. Tash politikanët që kanë dëgjuar këngët tuaja kanë kërcyer apo kanë thënë? Që është vërtet kemi parë dhe duke kërcyer. Ah, kemi parë dhe duke kërcyer. Okej, dhe këta ishin një. Nuk e thon, neve këtu na intereson fenomeni. Me emra nuk do i themi, po janë ca. I përshëndesim. Në përgjithësi publiku, më shumë ju ka kuptuar apo ju ka kish kuptuar me këngët që ju përcillni dhe me mesazhin e këngëve? Po, përgjithësi. Na thot Arnoldi. Si si duket nga publiku? Nuk kupton. Nuk kupton. Ti si mendon, si lider i grupit? Unë mendoj si Arnoldi, gjithashtu. Mendojmë që e vërteta është se njerëzit të mirë kuptojnë. Dhe në qoftë se e shohin që ka disa të vërteta, ka ca gjëra që janë ashtu siç janë, pavarësisht se ti ke gjetur një gjuhë të caktuar për ti të, atëherë ata nuk të rrihen. E kuptojnë, e mirë kuptojnë dhe e mirë presin. Dhe ju duat të rokasin. Patjetër. Ti shpoj të rokasin tani. Tuna pare se të djekim dhe këngën e fundit, ta të rëgoj unë kështë do jem. Jo, është titulli këngës. Duhet të qëndoj pak të kjeta ju e personale, po përmes vetëm kësaj pyetjeje. Juve, dashurinë tuaj, e konceptoni njëse si këngët kaq reale, apo si Romeo dhe Julieta? Mund të dalë ke Romeo dhe Julieta në fund drejtë. Po ka me pa hirë do më dhënë këto. Ashu, është romantik, është nostalgjike. Po ti? Është dhe tifoz me italian. E pra fitoj Italia. Po ti, si e? Për mua nuk është recetë, është edhe kështu dhe ashtu, ose asë kështu asë ashtu. Asë kështu asë ashtu, po puna është që për punë muaj është ti do bëhesh dhe baba. Si është ti ndjesi, si po e përjeton? I të mërur. Ja na pyet neve, rajdo që... është përgjësi, po nuk është vetëm përgjësi, është gjëndje emocionale, psikologike, është gjë shumë e bukur. Po, do kesh përgjësi mbi një njeri tjetër, është... Po e një më vetën. Imagino si ndjenë ata që kanë përgjithsi një popull të tërë. Imagino do më thonë që që prit. Shumë tekste nga ardhja e fëmijës. O, lërë, edhe do zbutë shumë, se dhe jetë maj që... Do shumë që do bëja të tërë. Pra, kjo të regon që Peter Pani dhe Uriska rritet, bëhë dhe baba. Peter Pani rritet, bëhë dhe baba, por kërë vjen puna nuk ndryshon brënda. Një sekundë, se ka diçka. Raeli po rritet. Po. Ndërpani nuk besoj. Nuk do rritet, do rritet po njësoj. Dhe gjo, kur të bëjnë një gjithë me fëmijë, merë dhe fëmijë të bëjnë një pjesë të grupit tuaj. Nëse do rezistoni tjera herë. Një gjithë shumë mirë, pëse? Ose mund të bëjmë këngë fëmijës. Po pra, ja keni marrë dorë, përfshinit dhe fëmijët. Gjilola, pak kësit në herë dhe në fund të kësaj pjese, dhe dhe gjemë qunat në performatës në tyre të fundit. Ta të regoj unë kush do jemë.
Ta shohim se kush do jeni juve. Ah, unë thoja, po prisja, që do të tërgonin? Ta të këpër mes këngës. Janë dy personaje në lidhe me këngën, janë dy personaje politik që bëjnë rokad, i lejnë vëndin njëri tjetër. Dhe në momenti që aji që nuk është në pushtet, i thot, ta të tërgonin kush do jeni kur të vi. Pa e fort ashtë që ata gjithmonë vinë njëri tjetër, zë në A çfarë jeni juve? A ku e gjuni si gjetën juve? Mbetet për të dëgjuar. Do jetë kjo këngë dhe pastaj do jetë vazhdimsi e programit të diellë me të tjera rubrika interesante. Qa kam kalu E di që je më mirë se unë E di që ke dhe para më shumë Se t'kam lastu me bastun E di më shë prap në gjuj Po do vitita do jenë dhe unë I pari fshatin këtë katun E prap t'i dorën do ma kërkosh Që një karige t'ale i posh Po kujtes lane se t'kam mashtru Nga para prap duhet fillu Nga dal, nga dal në mal Me gjithë të tjerët në halë të mal E ta të regoj unë kush të jem Se në mizi do i dalin vem Do ta përmbys dhe këtë martes E tjithë të tjerëve t'ja marë në këte Asa shumë kam prit që t'vi kjo ti Sa shumë jam mërzit që t'kam pra Shumë jam mërzit që t'kam prap mi Tani ma hap t'i derën vet Se t'ka zën gjithë kësi klet Nuk mund të jesh i vetë mi mbret Se bota ka një vjetë mi vjetë Që na rëmben qdo të metë Dhe aplikon si një paket Nga ku ne të gjithë të gëzojmë Ondrën Amerikane të realizojmë Qdo ditë më shumë, më prasë në gjumë Qdo ditë më shumë, ti fletë në gjumë Sa punin tim, do të ashes ty Ti do të hashën, do të shofë në sy E kur të vitita për të poshtet Do të ahedhë topin prap në rjet Që ti t'ja gjushën dërë komtarve E ne të fshqiemi mes fshatarve Si pensionist, narkofashist Si administrator, kontrabandist Si një borçli që plen me list Si prokuror, militarist Si afaris, generik pompist Si nus jam dasëm kur kërcen në pist Si shumë heroin që kemi tjerë Dhe si disa kur hiqe si do tjerë Asa shumë kam prit që t'vi kjo dit Sa shumë jam mërzit që t'kam prap mi Asa shumë kam prit që t'vi kjo dit Sa shumë jam mërzit që t'kam prap mi